Në kryeqytet së bashku me miqtë e ti për të kaluar dhe mi momente të bukura. Dhe është pikërisht një moment i tillë. Ai është sot me Marion, është merret me marrëdhënie publike për ekipin e Laçit apo jo? Kemi dhe me Emiliano Çelër, një futbollist i Laçit dhe gjatë gjithë kohës kanë qenë së bashku në të njëjtin ekip, pra është një njohje e vjetër, duhet thënë Emiliano. Dhe do doja ta filloja pikërisht me ty. Si mban mend momentin kur Stipe erdhi në apo Buki, siç e thon të gjithë, siç e quajnë të gjithë, që erdhi në ekip? Si ishte impakti i parë ose ato marrëdhëniet e para? Si e mban mend? Impakti i parë ishte interesant. Buj gjithmonë ka qenë një tip, do të thonë, është i qëndrueshëm, nuk kurse është nga tipa që ka lvizje karakteri, do të thonë ka nevojë për shtatet, do të thonë ose ka që të shpreh vetë veten. Buki si ka në fillim ashtu deri në fund, ashtu e njohur, do të thonë. Njëri qet, punëtor serioz, edhe shumë profesion, shumë profesionist në punën që bën. Mario, ti si e bën mend? Se je dhe personi më i afërt i Stipes të paktën në Shqipëri. Normalisht kur erdhi domos Stipe ditën e parë në skuadër, kam qenë aty prezant dhe më sa mbaj mend nuk ka ardhur vetëm, kanë qenë siç i themi ne paketë edhe disa lojtarë të huaj dhe qëndruan të tre ata lojtarë, jo më sa po të tre, dy kroatë dhe një malezez. Normalisht isha unë ai person i parë që duke qenë se flisja dhe gjuhën angleze, normalisht nisa të bisedoj me Bukin. Si thënë, si shoku i parë shqiptar. Po, no, vazhdo të jesh, ë? Sigurisht, ndosht dita ditës shoqëria jonë vazhdon dhe forcohet apo më tepër, por që normalisht Buki si ditën e parë dhe sot është po i njëjti, no? Po me ato tekat, po me atë seriozitetin, po me atë qetësinë. Por që është vërtet, në faktë në fushën e lojës është profesionist, po edhe jashtë saj normalisht është shumë i rregullt. Po. Përveç fushës së lojës, do doja nga ju, djem, cilat janë ato cilësi që ndoshta ju kanë ngjitur më shumë tek Buki, që e keni një njerëz të afërt, një mik tashmë. Po, korrektesa në orarët e mund, nuk mund asnjë. Ka trafik nuk mund. Unë veqoj të, që është Emiliano korektesën, për që edhe seriositetin. Normalisht, kur është vëndi për shaka, është për shaka, kur është për serios, është për serios. Pse përmënde tekat, do me dhe te që është po aji me tekat e ti, do me dhe një përmënde të parat. Po, tekat në raport me teka. Do shta unë në raport me mua më dike teka, jo në raport me sportin. Do shta ti e për këvel për shumë? Jo, ka raste, për shumë Buki ka diçka. Blokut, do nuk është se i përqen pjesa e brëndshme e blokut, që ndro më te për në periferia. Është tip për shumë që normalisht jam më i vogël dhe ndoshta edhe një herë kam qef të dal apo të lëvizim, por që në Buki është më i rezervuar. Këto dhe i mbetet strikt dëshirave të ti? Ka shapo ka se themi ne ka për borxh që ti hipi makinës dhe tiki përsëri në Laç dhe ndoshta është ambient i huaj edhe me mendimi im është jam tu për puna. Edhe mendimi është 50% është Buki, është në Shqipëri, 50% është në Kroaci. Kur për shembull në nusja im erdhi tu, jam në 100% Tiranë. Po, jam 100% në Tiranë, në Shqipëri të paktën. Edhe jo mentalitet, por unë ndryshoj komplet, edhe normalisht ndryshoj edhe restorani edhe këto, por kur jam vetu nuk kam shumë qejf për as për të dalë, për të argëtuar. Jo, puna është. Domethën ti je vetëm gjysëm në Shqipëri. Me emocija më shumë anë. Ti zgjodhe Buki që të lësh Tiranën pas 2 vitesh jetese në Tiranë dhe të shkosh dhe të jetosh në Laç. Pra ke 3 vite që jeton në Laç. Zakonisht kur qytetet tërheqen, ëh, sepse kanë jetë më të zhurmshme, më të ofrojnë më shumë mundësi. Domethënë duket pak si zgjedhje e çuditshme që të lësh kryeqytetin për të shkuar në një qytet të vogël siç është Laçi. Po. Është mund ta shpjegoj unë. Po. Po. Domethënë
tham që s'tipe është profesioniste dhe i pëlqen shumë, i pëlqen ka për detyrë që të qëndroj dhe gjithë kohës e fokusuar tek futbolli dhe duke parë që ato dy vitet e para vajti ardhi çdo ditë nga Tirana sepse ekipi e bën stërvitje në Laç. Erdhi një moment që tha, shikoj më mirë ndoshta un duke qenë se u larguan edhe shokët, një nga një u larguan të gjithë lojtarët slav, le të themi, si serbë dhe maqedonas edhe kroat. Edhe ngeli veten. Kur Mercato ble një lojtar nga Kroacia, ka shans. Emiliano, është ka patur momente të vështira të buke në ekip gjatë këtyre viteve? Bën mend ndonjë moment që profesionin që kemi ne, momentet e bukura të vështira ndahen nga rezultatet që marrim në fushë. Edhe normalisht kemi pas edhe momente të bukura, momente të vështira. Futbolli ashtu e ka më thënë, siç ka humbje ka fitore, por në përgjithësi ne jemi vetë ekipi që jemi grup, më thënë rrim të gjithë bashkë. Por në përgjithësi këto vitet e fundit neve kemi realizuar objektivat që kemi pas, më thënë kemi pas sukses shumë me ekipin e Laç këto dy vitet e fundit edhe nuk kemi pas zhvillim. Flet shumë mirë shqip. Faleminderit. Do të thotë që gjatë gjithë përgatitjes së emisionit nuk e kemi ndjerë asnjëherë vështirësinë e komunikimit. Edhe ditë të shprehesh më së miri për të kuptuar dhe publiku atë që dëshiron të thuash. Sa të vështirë e ke pasur të mësosh shqipen, duke qenë se është një gjuhë vërtet e vështirë? Çfarë fjalësh ke mësuar në fillim? Për mua gjuha shqipe është shumë vështirë. Sepse kur më erdhe këtu unë mendoj, sepse kam shok shqiptarën edhe në Kroaci, edhe unë edhe folja në normalisht kroacisht, po edhe unë mendoj shqiptari është si kroati. Kur unë erdhe këtu s'ka asnjë fjalë në një lloj. Ke 2-3 fjalë në një lloj, por mendoj që në komplet bota është budalla budalla, banana banana edhe tjetër, por zakonisht është shumë vështirë. Edhe normalisht komunikoj para veç me Mario kur kam probleme ose to Mario në anglisht normalisht. Mario trego nuk e di për pas kur kam probleme ose me klubi ose me prezidentin ose to veç me Mario komunikoj me stadi klubi edhe to. Edhe avash normalisht sezoni par sezoni dut fillu me kupton veç në tema futbolit. Sepse gjithmonë në stëviti topi, normalisht edhe avash. Tema futboli, sezoni parë, sezoni dytë, kupton shumë për tema futboli. Pra fillove me fjalët e futbolit, me fjalët teknike që të duheshin, futbolin për profesionin. Po. Sepse kur kem keres... Ndoshta edhe jo vetëm fjalët e futbolit. Po jo. Jam e sigur se çfarë ka mësuar në fillim, po nuk i themi dot. Pjesa edhe respekt për punën ime. Normalisht jam futbollist edhe s'ke shansa luaj futboll pa fjalë, po më se komunikacioni është shumë rëndësishme në kur luaj për shembull me një lojtari tjetër, kupton, për komunikacion, pa komunikacion s'ka shansa ndër. Po ke lexuar diçka në shqip apo mund të kesh marrë ndonjë metodë apo kishe Marion metodë të gjallë? Mario është profesor im. Po, edhe apo shkolla? Po. Jo, apo shkolla ime është në stërvitje vetëm. Okej. Siç e tha Stipe, shkolla është stërvitja sepse gjithë kohës është aty në kontakt me njerëz. Por që për çdo gjë, normalisht nëpërmjet telefonit, kam nevojë për të, kam nevojë për atë, më duhet kjo, më duhet ajo, mund bisedosh për të. Edhe gjithmonë domun jam munduar që t'ja, domun normalisht bisedojmë anglisht, por që edhe në gjuhën shqipe t'ja bëj një përkthim. Edhe ka qenë edhe dëshira e tij, domethënë dëshira e Bukit që gjithmonë ka pyet. Normalisht një natyrë kurështare është më mirë domethënë në këtë rast, sepse gjithmonë pyeste, jo po kjo llaf, po ai fjalë, po kjo fjalë, po ajo kështu, po kështu. Por që ka edhe disa fjalë tjera që s'po arrit do t'ja t'ja shoh. Për shembull. Ka. Ka disa fjalë që nuk arrin dot t'i mësosh. Jo, kam probleme me 2-3 fjalë sepse në Kroaci ka për shembull v. Edhe kur jam për shembull fjala vimbje. Vimbje ose lodh e un s'ke shansa. Un jam jashtë më mirë. Po si thuat? Po i ndjodhë. Ose kam dhimbje. Për mua është... është vështirësi e madhe. Jo, vështirë, dhe unë nuk e di. Mirë, të paska të drejtë në fund të fundit. Ka qenë argëtuese në fillim për shumë kur
filloi buke të mësonte dhe shqip. Edhe mund të thoshte ndonjë fjalë në për të. Po, e mësonin do pak dhe ju të skuadrës për shumë. Keni kontribuar ndo pak? Po ky pak, më thon pak a shumë fjalë i dëgjonte dhe i shprehte dhe ne kur dëgjonim një shpresh shqip na buke na duhet sikur si është kur dëgjon një fëmijë kur flet për herë të parë. Domethënë edhe ashtu. Normalisht me entuziazm e kështu, po më shumë për atë përshtypje një herë kur kam parë Bulen duke lexu gazetën. Aty më ka bërë shumë kështu. Tani po e lexoj apo bëje sikur e lexoje? Po lexonte, po lexonte dhe i thashë më thuj për mbajtjen, më tha për mbajtjen shumë mirë, kuptonte shumë mirë. Me gazetë kam parë. Nuk ka as pa problem sepse tash i lexon normalisht kur i bie gazeta në dorë i lexon edhe kur ka diçka interesante për shembull për ekipin bën foto dhe ma dërgon. Shikoj sa bukur ka fol ky për ne, sa bukur. Po që këto gjithmonë mbeten në kuadrin e momentit sepse është gjithmonë djalë me këmbë tokë dhe nuk fluturon. Edhe pyetë Emiliano, kur ke analiza për ndeshje, 80% buk i fol edhe 20% tjetër. Ç'i ndodhet për analizën e ndeshjes? Si Emiliano? Po ashtu. Po. Buki më thënë, normalisht buki takon të flasi kur ekipi kalon momente të vështira, se kur ka momente të bukura, më thon ka ku shpletë, po se po që në momente të vështira ata kanë flasin net, më thon çako shkon, çka keni, ças keni, edhe normalisht buki merr përsi për si kapiteni i ekipit në emër të gjithë skuadrës që të flasin, më thon. Vështirësitë e periudhës, ja, atë është shumë mirë. Bravo. Mirë, po nga Shqipëria, çfarë të pëlqen më shumë? Ne tani kemi bër pak shqiptar, ë? Po, por unë përqem... Në fakt, jemë shumë lakëshansës. Jam djali kurbinas. Deklaru. Djali kurbinas. Po. Por, nuk e di, për mu, jo Shqipëria, Tirana është përqemë si Zagreb, por më të mëve. E ke një lojë, është për mu bukur shumë, e ke edhe restorane, edhe fix si Zagreb. Edhe jam tu, si shpia. Të përqem? Po, shumë. Mirë se shpitonet. Po, edhe Nusja, kur vjen tu, është shumë i lumtur, edhe ke qef shumë dhe edhe për Shqipëria, edhe për Tiranë. I pëlqen të viktu. Po, nuk e di ushqimi tradicional, muzika që kemi, se, si kombo, se si vend, kemi të veçante që na veçojnë nga shumë kombe të tjera, edhe fshin. Po, për mua më pëlqen edhe Albana Gjata. Po edhe Gjata. Po po. Me shije. Po. Edhe okay, Rita Ora, po të shi Rita Ora është po po ndërkombëtare. Po po. Po. Ke konga mirë, por për shembull popullore në Apolonin kemi filluar më shumë ta. Ha. Jo, nuk e kemi thosur gjëra të tilla, ha. Tash që po të më ndihu është vetëm një gjë që ndoshta e kemi. Nuk e kam thosur ende. Jo, është ndoshta edhe faj jonë që se kemi... Rakim, e kam suar? Ndoshta në periudat ku kanë qenë dasmat, buki ishë në Kroaci, se që shore në Shqipëri. Për qenë kënjaku në Skënderbej? Jo, për kënjaku në Skënderbej, gjithë Kroacia për qenë shumë. Për qenë shumë, sepse anes para ke për blesh, të shi s'ke. Veç në Shqipëri, normalisht, kur unë shkoj shpi, kam... Sa arga merë? Wow, wow, wow. Dytë arga i kak shumë... Pa mos foj me doganet e më në sepse... Po ushqimi, ke ndo një pjatë të preferuar, se ne kemi shumë ushqime tradicionale që... Jo... Ndoshta nuk i gjenë në Kroaci. Po, përqem shumë a ne... Po është qofte, sepse kjo është një... Qofte? Po, po, është... Po, pra, më treguan që shkon shpesh tek rruga e Kavajës, tek Tymi. Për të ngrënë qofte. Sepse në Kroaci, për shembull, s'ka qofte, edhe për mua është një tradicional. Po, keni pestavica, keni... Po, ke, por si qofte. Qofte është pak... Ja, si qofte, dhe qofte janë ndryshe. Qofte është mirë, edhe Mario përqesh shumë, edhe normalisht gjithmonë kur shkon në Tiranë, edhe a ne, por unë përqesh ma shumë qofte italiane, pasta edhe këto. Jo, kuptohet edhe për desa na ke sjell në një restorant që është me bazë ushqimin italian. Kjo që duket që të pëlqen shumë. Po në një vend, sa ke udhëtuar në për Shqipëri? Çfarë vendesh ke vizituar? Çfarë mund të ketë mbetur në mendje? Përveç Laçit. Pa jo, nuk kam vetëm në Laçi, po. Për shembull, po me futbolin, unë shkon në gjithë Shqipëria, nga Korç te Shkodra, normalisht. Pëlqen shumë Kruja, për shembull. Kruja. Është shumë vend i shumë bukur për mua. Edhe kam qef për Saranda, por Saranda është shumë afër ne, dhe për fotos nga Saranda është shumë i bukur. Vlora është shumë bukur. Por gjithsesi këto vendet me det të pëlqejnë. Shumë pëlqen shumë deti edhe plazh. Në ndonjë episod ka
duke se e kaluam bisedën, tani jemi në fund, kështu që mund ta tregojmë që mos ta vëmë në siklet. Se në fillim nuk doja të pyese se mos e emociononi, mos e vinim në siklet. Kam në një gjë përveç mënyrës e si erdi për shumë në ekipin e Laçit. Më keni treguar që është të pasionuar bas këpucve? Ndoshta nga që sportista dhe gjithë kohës është me tuta, rrallë është me i veshur. I veshur ose ndoshta ka të vështi që gjej këpuse ka këmbë dhe shumë madhe. Qëfarë nuk rrëgjë këmbën? Kam 27. 27? Mirë të dashi se fund mi jam brënë fëmijë dhe kam thëmë bugi që mi e palë këpus, që të flatë ty që unë i kam thëmë. Me jetë të gjatë që unë i njerë. Falendere. 27 numrin e këmbës? Kam përshtypjen për ndonjë në kërkim të gjithmonë të këpucëve, sepse kam përshtypjen gjën më shumë për shkak se. Por për shembull në magazinë kur ke 27 është më të lirë sepse ka lirë. Si ske futbollist më të shtatë. Do një gjë tjetër ka për të treguar. Ha? Sa stan form shakaje përsëri tek pjesa e këmbës ku gjuan goditjen e dënimit, no. Pjesa nga lart është bulja ai që i godet ato edhe. Po ka raste që edhe ka shënuar. Para dy sezonesh në Gjirokastër ka bërë një gol në 40 metra. Ne bëm shakata, i futi buki lopatën, se shkoma. Ka një momenti shumë i bukur në ndeshje fundit tani me Tiranë. Rezultat 2-0, minuta 75 më ndoje. 75 edhe Emiliano pyetë mua se sa ke, edhe un pyetë se arbitër sa ke, po çere kora, çere kora më ndoj, sepse kur boni një gol, kupton, është rrezikshme. Edhe për 1-2 minutë boni gol, i gol i tretë futu. Ok, po sa ke tani çere pa, çere kora prapë, futu tre, futu tre ditë sa do të bëmë. Mirë. Okay, mua më vjen mirë që ishim së bashku sepse kemi zbuluar edhe shumë gjëra të tjera vërtet shumë interesante për Bukim, pavarësisht se gjatë gjithë programit ke qenë mjaft interesant, sidomos me këtë shqipen, ë. Realisht komplimente për mësimin e gjuhës. Emiliano, falenderoj shumë që ishim së bashku, marrëm gjithashtu edhe Bukin, që ishte pjesë e emisionit. Uroj që të kalosh sa më mirë në ekipin e Laçit, sigurisht nuk të uroj të shkosh në asnjë lloj ekipi tjetër. Për të kesh sa më shumë sukses me ekipin e Laçit, si djal Kurbinas që je tashmë, edhe të bekoft kisha Laçit. Për kish Laçit. Faleminderit shumë. Gëzuar.